Dhe e pare që u habita jashtëzakonisht është kur pash që Hamasi ka lëshuar pothuaj 5000 predha për një kohë jashtëzakonisht të shkurtër. Ky numër është goxha i madh, po ta krahasoj, unë mbaj mend në 2021-shin kur ndodhi kriza e fundit midis Izraelit edhe Palestinës, në këtë rast me predhat që janë hedhur aty, ishin diku 4000 predha janë hedhur për 11 ditë. Po kurse këtu 5000 që kanë hedhur në pak minuta, pak orë. Në pak orë që kjo tregon që Iron Dome, që është domethënë kupola e hekur, sistemi i mbrojtjes kundër raketore që ka Izraeli, që është sistemi më i sofistikuar në botë për atë punë, është gjetur i papërgatitur për shkak të vëllimit të madh, të paparashikuar ndonjëherë, që mund të përdori për të goditur infrastrukturën civile në fund fundit që janë goditur qytetet. Kjo është diçka që ne nuk jemi parë në 50 vjetë. Mund t'ju them se e krahasoj me luftën e Jom Kipurit, lufta e Jom Kipurit në 73-shin, dhe është pikërisht po thuaj pun ditësh nga përvjetori i atij sulmi që ishte në diku në fillim të tetorit, ndoshta 8-6 ose 8 tetor, nuk e mbaj mend saktësisht. Dhe ishte sulmi që ndodhi nga një koalicion i vendeve arabe ndaj Izraelit, kryesisht nga Egjipti dhe Siria. Dhe kjo ishte 50 vjet më përpara. Dhe sulmi ka ndodhur këtë herë, po ashtu ka ndodhur në Shabat, ditën e Shabatit, ditën e pushimit të Izraelitëve, ku të gjithë ndoshta mund të kenë qenë akoma më pak në gjendje gatishmërie. Po, është në zhvillim e sipër, po un kam frikë se kjo do të zhvillohet, numrat janë do të jenë në rritje, numrat e të vdekurve, numrat e të plagosurve, sepse duke parë vetëm vëllimin e goditjes që ka ndodhur dhe kompleksitetin e sulmeve, këtu kam frikë se numrat e viktimave do jenë goxha më të larta dhe kam frikë se do të shikojmë, mendoj, një ripushtim të Gazës nga Izraeli, për shkak se një sulm i tillë nuk mund të justifikohet nga, nuk ka mënyrë për të justifikuar një sulm të tillë kaq vrastar në këtë rast, që ka ardhur totalisht në qiell në një farë mënyre të kaltër, diçka e pa për llogaritur. Kështu që kam frikë se do ndodhi diçka e tillë që do të ripushtohet Gaza dhe do të kjo ngjarje nuk përfundon as para afërsisht këtu.